Marin topin Spanjollët, Banton Martinez në krahun e Majtës, Salvatierra. Mjaft mirë Shima, kupton idenë e Martinez, provon dalje djathtë, Shima shumë i shpejt, Shima ka dukur ushtar pranë tij. Avancon përpara, gjithsesi Shima vjen krosi. Të godas aty Bozhana i topi largohet. Shima e mban topin. Rama. Hola, te mando meore. Meore. Shejte, shejte, shejte. Vetë Busquets, Salvatierra, një mjaft bukra, del Salvatierra, çojmë Rodriguez, Salvatierra, model kjo aksion, Salvatierra dhe shkon jashtë, çfarë mundësie. Lua për para se të nisë kampionati Europian në nga tekniku Gjani Di Biazi, por të renditurat të tretat do t'jenë edhe ato në Elite Round, ndërko që fituat. Masumut, është e, masumut! Shumë! Foto vetë! Lejon lojën e avantazhit gjyqtari, Salvatierra kërkon të marrë krahun, hyn sakt aty numër 6. Për moshën under 17. Morina, Shima, vëndal vetë në djatha Shima. Edhe një Rama. Yeah.
Shima, edhe njerë Zobdi, ka prënë Tiramën, arrin të kaloj Zobdi. Në pas e mbyllë nëmër 6, Shima, tjetër goditi nga këndi. Të barrija rëgëmojë.